Paralajmërimi i kryeministrit Edi Rama për ndryshime ligjore për të garantuar, siç tha ai, pavarësinë e ekzekutivit, pasi mosvendimi i gjykatës kushtetuese mbi përballjen qeveri-gjyqësor për Sali Berishën, është vazhdimi i asaj që Kryedemokrati ka cilësuar grush shteti. Kreu i opozitës shkon edhe më tej kur i bën lexim politik të qëndrimit të shefit të mazhorancës. Dhe në mbar kryeqytetit është kuptuar se çfarë përfaqëson, çfarë kalbësire, çfarë njeriu kalbësir përfaqëson Edi Rama. Është kuptuar se autori i aferave të Ballukut është direkt Rama. Sali Berisha tha se me qëndrimit e tij kreu i qeverisë është duke dëmtuar edhe procesin e integrimit evropian. Do të provokoj zhbërjen e plot të procesit integrimit me Shqipërinë. Pavarësisht se çfarë do të ndodhë në Bruksel në vizitën e kryeministit me kreun e Këshillit të Evropës Antonio Costa, Berisha thot se vetëm revolta popullore mund ta largojë Ramën nga pushteti. Qëndrimi i opozitës do të jetë protest dhe vetëm protest dhe revolt dhe vetëm revolt. Një mesazh kishte edhe për protestën kombëtare të martën orën 17 para kryeministrisë. Kryengritja paqësore që tund themelet e narkoparlamentit, narkoqeverisë dhe regjimit. Kjo është rruga.